që lutem, mbyllini pak syt dhe imagjinojeni. Ajo ka fshata e pare një hamburgeri. Në fillim, paninja e butë kalon e tërsishme së dhëmbëve. Mishi, duke sikur ka ardhur nga qielli. Djathi të shkrin në gojë, sallata me domatet të papërmbajtshme. Dhe ulërimat e mamit, që ta prishin të gjithë magjinë e këtij momenti. O, Joel, përsëri hamburger, po vazhdove kështu, do të bëhesh si një derkuç. Qëse kjo që thot mamaja ime është e vërtet, do unë do të bëhemi rumbullakët, do më kujtojnë atë që më thot. Mos ham pas orës 9, ha shëndetshëm, mos bli pisliqe, dhe lista duket sikur nuk do të mbaroj kur. Është e vërtetë që sot ta konsiderojmë një problem si obeziteti. Ama, kur të hypim mbi peshore e të shohim se jemi të rumbullakët, aty do t'ju bien të fikët. Do mendoni, ore, po çkam bërë me jetën time, pse nuk kam kujdesur fare për shëndetin tim. Nuk është e lehtë që të marrësh një problem për të zgjidhur, por kjo nuk e nënvlefson obezitetin. Fast foodi e ka nisur historinë e tij në Amerikë, kur mbaroi lufta e dytë botërore. Në atë kohë, njerëzit nisën të dilin e të hanin në restorante. Më pas, nisi përgatitja e ushqimeve me vaj e me metoda të tjera fast. Këtu lindi industria e fast foodit. Familjet e pëlqenin këtë lloj ushqimi, sepse çfarë lloj gjëje që ishte në menu, fëmijët do ta hanin. Ky lloj gatimi e bën të ushqimin shumë të dëmshëm, por edhe shumë të shijshëm. Kjo ndodh nga sasia e vajit që përdorej në gatimin e tyre. Por kjo e bën të ushqimin dhe një gjë tjetër, të bën të varur mbas atij. Kjo mënyrë jetese është përndarë në gjithë botën. Ham, shumë, fast food pothuajse çdo ditë. Madje nuk po dalim edhe nga shtëpia, por im gjithë ditën pa lëvizur. Tani, të shohim pak numrat se çfarë thon ata. Në Meksik, para se të vinte fast foodi me pijet e ftohta, 17% e njerëzve ishin obes. Sot ai numër është 78.5%. Imagjinoni pak çdo gjë të dhunshme në Meksik. Hajdutat, gangs, terroristat, po prapë më shumë njerëz po vdesin nga diabeti, se sa nga gjithë sot të tjera së bashku. Po prapë mendoni ju, ore, po që më duhet mua Meksika, unë jetoj në Shqipëri. Mos të kjeni më rak, edhe Shqipëria, shumë kej që ka. Nga gjithë 100 meshkuj, 60 nga ta janë obes ose mbi pesh. Për femrat, ky numër është 48. Por, ka njerëz që nuk e shohin fast foodin si një mënyrë ose një ushqim i mirë. Ka disa që e shohin si një mënyrë e lirë për të ngrënë një vakt. Në shumë shtete, një burger, kola dhe Pepsi kushtojnë më pak se 2 dollar. Tani, fast foodi nuk na dëmton vetëm ne personalisht, po dëmton edhe planetin. Prodhimi dhe përpunimi i këtij ushqimi është si një bombë për shtresën ozon të planetit tonë. Imagjinojeni pak ata që nuk kanë fast food, do nisin të thonë: "Ore mirë, dëmtojeni veten, po mos na dëmtoni edhe ne." Por si shumë gjëra, fast foodi nuk sjell vetëm të këqija. Në vitin 2019, kompanitë fast foodit sollën fitime prej 517 miliard dollar amerikan. Kjo e ka ndihmuar ekonominë në nivele të paimagjinueshme. Tani, unë e di që gjithmonë kur të marr fast food, do bëj po të njëjtin debat me mamin. Mami do nisi. Po kanë shumë vaj mo zemër. E di, o ma, e di. Po janë shumë të shishme, s'kam që t'i bëj. Ik, lëri, se janë me substanca kancerogjene. O ma, ma ke thënë, po janë shumë të mira. Shifti, shift, vazhdo, hakshu, po për 15 vite do marrësh atak kardiak edhe mos haro që të thash. O ma, e di, mama, e di se ma ke thënë 500 herë. Po janë shumë të shishme. E pra mish, unë nuk do të ndaloj së ngrëni fast food, por do nisë të hamë shëndechëm dhe të bëj ushtrime. Shpresoj të bëni edhe ju si unë. Faleminderit. Joel.